Shi në Durrës jo rrallëherë do të thotë përmbytje. Kështu ka ndodhur edhe dy ditët e fundit në qytetin bregdetar, ku uji ka vërshuar në rrugë dhe trotuare, duke krijuar jo pak vështirësi në qarkullimin e automjeteve dhe lëvizjen e këmbësorëve. Përmbytjeve nuk I kanë shpëtuar as shtëpitë, veçanërisht ato në zonat periferike të Durrësit. Familja Lesha jeton në lagjen numër 18 në zonën e Ishkonetës. Rreshtjet e fundit kanë përmbytur këtë banesë, e cila gjendet e tërë në pushtetin e ujit. Me lot në sy, Lindita tregon për jetimin e saj dhe të vajzës, kur u gjendën të rrethuar nga uji. Mram ka rrot dy nats, u qu goca kur shiko, goca në plakët, ra, kur thot mami që thot se na ka hi uji brenda. U ngritëm që më ngrit, nashna me tulla, për më ngrit divana këto, ishte plot me uji. Ndërsa krye familjari thotë se problemi I cili ka shoqëruar gjatë këtyre 25 viteve është krijuar nga mungesa e kanalizimeve. Vetëm kanalizimet. Kan hedhë me drinë, lëllë blëllishish, me shku, mi thënë hape kanalja. Në ka thënë rrugën bashkë aty, hajde vish mu vra me ta. Kam shku 2-3 herë me ta me ba fjalë, ja I ka mu të ullën kryqë aty në skazi ka leuti. Asë lëj kanalizimi se ba tash 25 vjetë që rrej këtu. Të ndërzuar për pare gjendjes e krijuar, familjarët apelojnë për ndihmë, duke shpresuar se institucionet do të kujtohen të bëjnë detyrën e tyre.